Ky dimër me temperaturat ulta dhe rishebore ka ndikuar për mirë te kulturat bujqësore të mbjella. Si pas drejtorit të bujqësisë në Bashkinë e Maliqit Arben Dulellari, ka disa aspekte pozitive të sezonit të ftohtë dhe me reshet shumë tabore, si që është krijimi rezervave ujore, luftimi disa dëmtuesve të kulturave bujqësore, si dhe shtresa e borës e ka mbrojtur kulturën e grurit nga ngricat. Ky dimër me këto temperaturat ulta dhe me ngrica ka ndikuar dhe pozitivisht në luftimin e disa dëmtuzve të bujt kultura e bujësore, po dhe ashtu dhe të smundjeve. Gjithashtu e shoqyruar dhe me të borë që nga ana tjetër duhet thënë që ka shton rezervat ujore për gjatë periudhës e verës, po mbulesa e të borës ka ndikuar pozitivisht edhe në kulturën e grurit për ta mbrojtur nga ngrica, sepse ngricat shkaktojnë probleme në kulturën e grurit duke dëmtuar masën gjethore. Por duke qenë se gjatë vjeshtës kaluar kultura e grurit u mbol në afate optimale, mbiu normalisht, u zhvillua dhe yrje fuqishme për periudhën e dimrit, gjë e cila rrit rezistencën ndaj temperaturave të ulta. Nga ana tjetër, Dulellari bën të ditur se në disa zona, siç është ajo e Drithasit e Pojanit dhe Vashtmis, janë vënë re disa pellgje uji të mbetura me stokave të mbjella, të cilat janë krijuar pasi fermerët nuk janë kujdesur për kullimin e tokave të tyre. Sipërfaqe të tilla me ujë dëmtojnë kulturat e mbjella, duke kërkuar shërbime të shtuara në vazhdim për të arritur në një prodhim të mirë. Nga disa fermerë edhe neglizhojnë procesi i kullimit, sepse bashkia dhe bordi i kullimit mbajnë kanalet kryesore, kanalet e para dhe të dyta, që janë gjendje shumë të mirë, kanë arritur të largojnë ujrat e te për ta gjithmonë, ka qenë funksion të plot. Ndërsa nga anë e fermerve, ka fermerët veçantë që i kanë neglizhuar këto shërbime. Tashi, ndikimi i këtyre vatrave të ujtë është ka ndikim negativ për kulturën e grurit, sepse bima zverdhet, mbetet rakitike e dobët, gjë e cila reflektohet në pranverë kur bima normale zhvillohet normalisht, ajo mbetet e dobët, kështu që kërkon shërbime suplementare, qoftë me plerime plotësuese, domethënë rriten shpenzimet, rritet kostoja. Gjithashtu këto bimë, këto vatra me ujë bën edhe preken më shumë nga smundjet se që janë kalbëzimit rrenjës i qafës, gjithashtu dhe smundjet e gjetheve. Kështu që fermerët duhet të kenë kujdes në këtë drejtim për të patur gjithmonë tokën të kulluar. To janë në zonën e Drithasit, në zonën e Pojanit, në zonën e Vashmis. Me rritjen e temperaturave, fermerët duhet të kryejnë plehrim plotësues të gruri dhe të lashtat e tjera. Tashi me rritjen e temperaturave gradualisht, fermerët duhet të kenë parasysh që në kulturën e grurit edhe në të lashta, të ndryjnë me plerim plotësues, sepse bima është stresuar gjatë periudhës së dimrit nga temperaturat e ulta dhe ngricat. Dhe të ndryjnë me i plerim plotësues me një dozë rreth 8-12 kg për dy lym, me qëllim që bima të fuqizohet, të jetë fuqishme në pranverë për të zhvilluar normalisht dhe të përballojë kushtet atmosferike në vazhdim dhe të jetë fuqishme për të arritur atë synojmë rendimentin që synojmë të arrijmë.